Policia e Shkodrës, pas disa shoqërimeve dhe kontrolleve të pandërprera, ka një emër të dyshuar si autor i mundshëm i vrasjes së 55-vjeçarit Lazer Arraj. Uniformat blu ka ndaluar si të dyshuar djalin e gjagjaj të viktimës Marash Arraj. Edhe pse nuk jepen shumë detaje mbi dyshimet që e quan policin të kushëriri viktimës, burimet shprehen se për momentin, Marash Arraj është personi dyshuar për vrasjen e kushëririt të tij. Mister vazhdojnë të mbeten ende motivet e këtij krimi. Viktima Lazer Arraj u gjeti vrarë mes ditën e së hënës në fshatin Palaj të njësisë administrative Shosh në rrethin e Shkodrës. Në momentin e vrasjes, 55-vjeçari ishte duke transportuar me kafsh disa nga prodhimet e stinës për t'i dërguar në qytetin e Shkodrës, kur edhe u qëllua në një prit dy herë me armë zjarri, duke mbetur i vdekur në vend. E kaluar e të ndjerit nuk është problematike, çka i bën akoma më të mistershme motivet e këtij ekzekutimi.